Unë ju falenderoj shumë për adresimin edhe shumë emocional. Në fakt, ky lloj emocioni është emocion që e kanë gjithë demokratët. Dhe unë jam i bindur sepse unë jam i sigurt ai kur që do të konsumojmë 2 orë për orë në këto takime të shumë formale, po pjesën tjetër ditës e konsumojmë nëpër kafeneshkë të bisetuar me njëri tjetrin. Dhe atë që bisedoj unë me miqtë të mi në tavolinë, jam i sigurt që do të bisedoni edhe me ju, me miqtë tuaj në tavolinë, edhe të gjithë tjerët. Dhe si që themi neve, gjuha vete ku dhëmbëdhëmbi, kryesisht këto ditë po diskutojmë këtë situatë pas zgjedhore. Dhe ajo që mua më vjen keq është që shpesh herë neve atë që diskutohet dhe është në konsensus i gjerë për biseda të privatë që bëjmë tavolina, nuk e themi në takim formal të zgjedhore. Mundohemi ta tjetërsojmë objektin e shqetësimit. Tu unë jam e ndjevet e komod, dhe dipse, sepse në Berat gjithmonë kam pasur perceptimin dhe kur njeri unë kryon këtë perceptimin. Jemi midis qytetaris, midis një ambientit civilisus. Kur them qytetaria nuk kam fjallit që këtë lindur në banon qytet apo në fshatë, se s'ka fare në cia jo. Qytetaria në kulturë, në model që a përfajson, ka ardhur, jo ka ardhur kohë, do të jemi më vonë, që të mos bëjmë më me sigur, i dashur miku im. Sepse duke bërë me sigur me njëri tjetrin, duke bërë dhe me sigur me vetën tonë, koha ikën e ne mbeti me ata që kemi qenë. Koha që duhet ndryshojmë. Ka është koha që të themi të vërtetën, dhe vërteta është mund tjetë shumë e hidhur, mund të mos pëlqej fare bujarit, mund të mos i pëlqej fare ditit, mund të mos i pëlqej fare kasëmit, por e vërteta është e vërtet dhe nuk e tjetërson dot askush. Pavarësisht se ajo është e hitur apo e ëmbël në një moment tjetër. Unë nuk atashohem me kërkën që mund të ndoj të ngrej në fasad gënjeshtë. Të gënjej veten dhe të gënjej tjetër. Se kjo jo vetëm që nuk është qytetari, jo vetëm që nuk është civilizim, por është smundje, është dëm, është dëm. Ne nuk kemi fraksione, dhe kjo garë nuk është për të krijuar fraksione. Se po t'ishte ashtu, nuk e zgjidhi njëherë kryetari dhe le qëndron të kryetari derisa t'ishte gjallë, në 100 vjetë. Isha e bën zotin 100 vjetë qdo kryetari. Nuk është qështje fraksione. Është qështje idesh. është qështje perceptimesh. është qështje kuptimesh. është qështje morali. Balafaqohen, përplasen, diskutohen, dhe logjika le të mbisundoj. Kush e ka logjikën politike më të fortë, kush e ka logjikën qytetare më të fortë, le të mbisundoj. Por unë jam që e vërteta duhet mbisundoj mbi të gënjeshtrën. Kështu që ne nuk kemi nevojë sot në 2021-in, kur fakt fëmijët tan janë për ata që duhet dalin në rreshtin e parë se kanë interesa tjera, shoqëria ka një kompozim tjetër shoqëror, strukturor, ka ndryshuar shumë. E tha edhe zonja Haxhi, kur referoj që është e drinis, sot nuk është koha që neve të mbetemi pengi një mentaliteti, o bëbo, që do të bëjmë, mos në i një lider. Jo më në partia së është e lider dhe nuk mund tjetë e lider. Qofta i që është sot, qofta i që do të jetë nesër. Për mua, mund të kemë gabimë, nuk e kam unë të drejtën për të përcaktuar se cila është më e mirë, më e vërtetë. Nuk jam unë monopolist vërtetës. Por unë mendoj që Partia Demokratike sot në shumë se kur ka nevojë për një drejtim, për një leadership që ndërton ekip. Dhe ekipi prodhon ide. Ekipi prodhon besim. E tha dhe zonja Haxhi, të gjithë e dimë, që janë vjedhur votat në mënyrë më skandalozë të mundshme. Ju patë dhe rast, vetë 2-3 raste ishin gjithë Shqipërinë që u demaskuan, denoncuan. Po ka pasur jo 2-3, po ka pasur 2000, 3000 çdo ditë. A kanë bler më shumë vota se në 2017-ën tani në 2021-ën? Absolutisht që kanë bler më shumë. Po pse kanë bler më shumë? Se kanë pasur më shumë para tani se në 2017-ën. Se nga 2017-ën deri në 2021-ën kanë vjedhur shumë më tepër për të bler më shumë para, më shumë vota në 2021-ën. A do kenë më shumë para të vjedhura dhe korrupsion 2025-ën, mund të them që do kenë më shumë para. A mund të vjedhin blen më shumë 2025-ën, po mund blen më shumë. Tani pyetja ime është,
Si i bërë? Do thonë jo pyetje 1 milion dollarë. Si i bërë? Këtu fillon diskutimi. Si i bërë? Dhe këtë përgjigje nuk mund ta japim asnjëri prej nesh në mënyrë individuale. Kjo bëhet me debat, kjo bëhet me diskutim, kjo bëhet me reforma, dhe kjo bëhet duke krijuar një parti që tjetë partia e imazhit, e strukturës, e formësimit, e dinamikës të 2025-ës dhe jo 2015-ës ku jemi sot. U kshu e mendoj. Do të kërkoj ndjesë nëse dalë unë i labuar. Ndjesë të madhë. Da gjithë kujtë. Unë vijem në reshtë pas te e zotri në momentin që më qonë mua në fitore. Më qonë fitore, vi pas te. Së më qonë fitore, të më dështonë. Një edhe një bëjnë dy, nuk bëjnë tre. Por, naturisht, nuk gjukohen në gjërat barë dhe zi, unë jam dakord. Nuk është e keqja këti fundi kruzim bashkë. Që thati. E keqja këti vëndi është një mosër që është ati që ka 8 vjetë që vjetë. Do vazhdoj të ta kemi prapë 4 vjetë. Shiko, këto historit me zjedhët para koshme tani, i shala ndollë që në basë 6 muesh e dira më të rëzohet, po aji nuk e përre gjitha të vjetë që të rëzohet, e dorëzë e pushtet. Kemi historin e zjedhët para koshme që nga 2015 a që e dhemi, me njëri tjetër. Zjedhët para koshme 2015, zjedhët para koshme 2017, zjedhët para koshme 2019, tani ka ardhë koha të vërtetës. Ka ardhë koha së vërtetës, dhe vërtetën nuk është se e prodhojmë nga këtë tryezë. E vërtetë a hajtë e ta gjithë kush është. Por jo më me të pa vërteta, jo më me sikur. Kështu që unë respektoj dhe nderoj çdo kryetar, çdo që tjetë, por ne duhet ikim nga mentaliteti o bobo lideri, po s'ka të lideri mbarua. Ekipi. Në qofë se ne kemi ekip dhe këtu ka djemë, vajza, burra, gratë, mënqur, shkolluar, me traditë, që absolutisht e ngrejnë dhe qojnë partijë demokratike në zgjedhje dhe në fitore me njëherë. A do rrim partijë e dytë? Po mi me dakord, i rritën votat neve distancën me LSI-në e 23 e theduam të dytë të tjemi, në kampion. A dhe rritë, në pozitë. Iki njerëzit. Pra ndaj ta njësa mua beti kur thash shpar që në për kafene diskutojmë ndryshe. Dhe në për kafene e themi u lodha vla, i ka unë s'ka mënerëve të merë me të punë. Për si s'ka mënerëve të merë. Hajde pra të qëjmë besimin. Kjo është, hajde të gjithë përbunës i rritët besimin.